Përshëndetje shikues të nderuar, po filloj me edicionin e lajmeve të orës 10 në televizionin publik të Kosovës. Ju informoj me ngjarjet më të rëndësishme të ditës së sotme. Kuvendi i Kosovës e vazhdon sot në orën 17 seancën për zgjedhjen e presidentit të ri të vendit, një garë për të parin e shtetit janë Vjosa Osmani dhe Nasuf Bejta. Seanca e nisur mbrëm, mundër prepasi në dy tentime, nuk u arrit të korumi prej 80 votash në kuti për të përmbyllur raundin e parë të votimit. Në tentimin e parë votuan 78 deputet, ndërsa në tentimin e dytë 79 deputet. Tre deputet të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdullah Hoti, Agim Veliu dhe Driton Selmanaj, pavarësisht se ishin në sallë gjatë votimit, nuk morën pjesë në këtë proces. Sipas kushtetutës, në rrethin e parë të votimit duhet që të paktën 80 deputet të marrin pjesë në votim në të kundërtën votimi përsëritet. Pjesëmarrja e 80 deputetëve në votim vlen edhe për raundin e dytë të votimit. Pas dështimit të mbrëmshëm të kuvendit në zgjedhjen e presidentit, ka reaguar shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila. Ajo ka paralajmëruar se vendi mund të shkojë në zgjedhje dhe për këtë ka fajsuar tre deputetet e LDK-s që nuk po marrin pjesë në votim. Ju e patë që nga Lidha Demokratike e Kosovës ishin 50 deputet në salë, nga të cilet vetëm 12 marrin pjesë në procesin e votimit. Në rrasë se nuk arim të kemi një votim të sukseshëm, i bie që historia po përsëritet dhe Kosova mund të balafaqohet me një round tjetër të zgjedhjeve të përgjithshme nacionale për faktin se ish kryeministri Abdullah Hoti, zoti Agim Veliu ish ministri dhe ish zëvendës kryeministri Driton Selmani refuzojnë të marim pjesë në zgjedhje, në votim, fakt në procesin e votimit për zgjedhjen e presidentit, për deri sa qasja e tyre apo deklaratat e tyre janë në kundërshtim të plot me sjelljen e tyre sonte. Deputeti AK-s Albena Reshita, e cila theu vendimin e partisë për çështjen e presidentit duke marr pjesë në seancë, tha se ishte në kuvend për të kryer detyrën e saj kushtetuese dhe për të minimizuar rolin e listës serbe në procesin e krijimit të institucioneve të Kosovës. Unë nuk kam ardhur këtu të votoj pro asnjë kandidati, por thjesht kam ardhur të votoj, faktikisht jem pjesë e seancës, që të mos lejojmë që ende pas 20 viteve, ende të dirigjohemi, apo e ardhmja e vendit tonë, e funksionalizimit institucioneve tona, të varet nga lista sërbe dhe nga politikat e gabuarat mbi dy dekadë të Serbisë me vendin tonë pas luftës. Partia Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës nuk kanë marrë pjesë në seancën për zgjedhjen e presidentit. Ushtruesit e tyre së kryetarit PDK-s Enver Hoxha i tha se me zgjedhjen e Vjosa Osmanit në krye të shtetit, kryeministri Albin Kurti po dëshiron kontroll absolut të tri institucioneve të shtetit, kuvendit, qeverisë dhe presidencës. Hoxha i përsëriti qëndrimin se PDK-ja nuk e mbështet Osmanin për presidenti pasi ajo është figurë përqarse. Ambasadori amerikan në Kosovë, Philip Kosnet, u ka bërë thirrje deputetëve që të përmbushin përgjegjësitë e tyre ndaj popullit Kosovës duke marrë pjesë në votimin për zgjedhjen e presidentit. Pozicioni i qeverisë amerikane mbetet i pandryshuar. Ne mbështesim votimin në kuvend. U bëjmë thirrje të gjithë deputetëve të kuvendit të përmbushin përgjegjësitë e tyre ndaj popullit Kosovës duke marrë pjesë në votim për të siguruar një korum, thuhet në një postim në Twitter të ambasadori amerikan. Thirrje për pjesëmarrje në seancën për presidentin kanë bërë thirrje dhe ambasadorët e shteteve tjera amike të Kosovës. Vazhdojmë tutje me këtë edicion. Instituti Demokratik i Kosovës është duke i përcjell me shqetësim zhvillimet e fundit në seancën e arzakonshme për zgjedhjen e presidentit të vendit. Përsëritja e dyfisht e randit parë, respektivisht dështimi këtyre procedurave në munges të korumit nevojshëm, është një zhvillim i paprecedent në historinë politike të Kosovës. Kjo shpërfaq mungesën e seriozitetit të subjekteve politike në formimin e institucioneve dhe përmbylljen e një prej proceseve më të rëndësishme në vend, atë të zgjedhjes së presidentit. Kërkojmë nga subjektet politike që të përfshihen në konsultat e nevojshme në funksion të arritjes së konsensusit për përmbylljen e kësaj procedure. Në një situatë të tillë pandemike me probleme të shumta me të cilat ballafaqohen qytetarët, zgjedhjet nuk duhet të shihen si opsion nga asnjë prej subjekteve politike, thuhet në reagim.
Kryetari i Këshillit Koordinues për të Zhdukurit dhe Krimet e Luftës në Kosovë, Ahmet Grajçevci, i bën thirrje qeverisë së re që çështjen e të pagjeturve ta ketë prioritet në dialog me Serbinë. Unë shpresoj që Kurti duhet të ketë vizion për çështjen e personave zhdukur dhe krimeve të luftës, sepse 22 vite pra. Familjarët nuk doin as zot tjetër. Doin drejtësi, doin një ligj. Pres më shumë rezultat prej kriminalistit Kurti, sepse është shumë i njoftuar me procesin. Dhe shpresoj, inshallah, nuk jetë si qeverit e më pashme që mos t'jep këti procesi rëndësi. Vazhdojmë edicionin duke e ndruar tem, të gjithë besimtarët e krishterë kremtojnë sot festën e Pashkës, ringjalljen e Jezu Krishtit, ndodhur si pas beslidhjes së re, 3 ditë pas kryqëzimit dhe vdekjes e tij në kryq. Kjo fest është një nga momentet më të rëndësishme në kalendarin e festimeve për besimtarët katolik. I rikthehemi aktualitetit me pandeminë. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit kanë vdekur 12 pacientë të cilët ishin të infektuar me COVID-19. Sipas institutit, në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare dhe laboratorët publik e privat, janë testuar gjithsej 4.143 mostra të marra nga SSKUK dhe gjurmimi i kontakteve të rasteve në teren, prej të cilëve 777 raste kanë rezultuar pozitive. Ndërkohë, sipas raportit, janë shëruar 566 pacientë. Aktualisht, numri rasteve aktive është 14.101. E pacientët që kanë kaluar COVID-in vazhdojnë të kenë probleme shëndetësore dhe disa muaj pasi e kanë kaluar atë. Këtë e pohon pulmologu në klinikën infektive Besim Morina. Për fat keq, një pjesë e konsiderueshme e pacientëve që e kalojnë COVID-in vazhdojnë të kenë probleme me frymarrjen. Pra vazhdojnë të kenë probleme të vazhdueshme dhe shohim gjatë gjithë kohës se një pjesë e madhe tyre pasi të kalojnë infeksionin vazhdojnë kërkojnë ndihmë tek ne. Një pjesë e tyre kanë vështirësi me frymarrjen, pra nuk ju mjafton oksigjeni që e marrin, pra shpesh bile duhet të jepet oksigjen shtesë ose mjete ndihmës të cilat prodhojnë oksigjen në mënyrë që më mbrin saturimin e duhur. Pra mushkëritë e tyre asnjëherë nuk e rifitojnë funksionin e tyre. Kjo vlen për një grup i vogël i pacientëve që kanë pneumoni shumë të rënda ose që kanë pas smundje shumë të rënda. Po dhe ata që nuk kanë pasur smundje të rënd, disa për tyre vazhdojnë të kenë probleme post-Covidit. Një pjesë e tyre për shembull ankohen në kohë të vazhdueshme, që zgjat dhe pas disa javëve, po ashtu një pjesë e tyre ankohen për marramendje, për dhimbje gjoksi, që është një simptom shumë e zakonshme, probleme tjera shoqëruese në formë djersitjes natën, në formë të etheve herë pasershme apo dhimbjeve të trupit. Mbyllja totale e gastronomisë dhe qendrave tregtare pritet të ndodhë nga dita e martë për 12 ditë. Ky propozim i Ministrit të Shëndetësisë ka ardhur për shkak të rritjes së numrit të infektuarve me COVID-19. E për këtë gastronomët po kërkojnë mbështetje nga shteti. Gastronomia pritet të mbyllet nga e marta e javës së ardhshme. Kryetari i Shoqatës së Gastronomisë në Prishtinë Veton Zuka tha se nuk janë pajtuar për një mbyllje të tillë. Por, si që thot ai, duke parë numrin e lartë të vdekshmërisë për shkak të COVID-19 dhe zvoglimit të kapaciteteve spitalore, do të respektojnë këtë propozim. Po presëm 12 ditë, po sakrifikohem një farë mënyre edhe në si biznese, edhe të shqeqojmë që ka pëndodhë mas 12 dite. Për ndryshe, hapja mas 12 dite ka me gjithësysh duhet me ndodhë, se nuk mujnë me mbjetu bizneset. Mirë po, kemi me bo një hapja në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë. Për këtë mbyllje, Zuka tha që nuk janë pajtuar, por që situata e rënduar me COVID-19 i ka shtyrë që të sakrifikohen si biznese. Kështu, na sigurisht që nuk pajtohem me këtë mbyllje, si mi pajtuar asë njëherë, edhe do më thonë është një persekutim i radhës, si zakonisht sulmi kërës që shkën të gasënëmët, pa e pas fajnë të talë gasënëmët, po ka raste shumë a shumë të ashtë në rritë numrat, edhe do më thonë është si pasoj e fushatës që vetë e bënë në partit politike. Si pas këti propozimi, Zuka tha se është lejuar që të bëhen porosit me dërgesa. Në këtë takim ka qeni pranishëm edhe Ministri i Financave Hekuran Murati.
Shikues të ndëruar, ishte kjo e tëra për këtë edicion. Ju faleminderit për vëmendje. Miru pafshim.